O Rame, ça bëhet më Ram? Ka dalë doktori me u anku, se pse të sulmoj unë ty? A e nigjove ça thot? Ke dalë nga realiteti, që kur merresh me Lul Bashën. Do me thonë, përpara ishe në realitet, ë? Kur mbyllët listat bashkë, kur votut bashkë amnistinë për të liru të korruptumit, kur gatuni lejet për malin e Tiranës me shokë, atëherë ishit në realitet, tashi ke dalë jashtë realiteti. E më Ram. Edhe flet ti për dashni, ty s'të dahet shpirti nga bufi më Rame, po as bufit nga ty më Ram. Hajde, hajde se sa ka fillu. Okej. 7 e 7, 313 Rame. Në këtë rast në kinema thuhet çak. Pra do të thënë u mbyll, çak. Në rregull. Okej. Ky është disi, do pritet disi se i duhet, ky është disi i fundit, pra më i fundit, se do ketë shumë tjera.